Mendoj që janë mekanizmat tashmë të rregulluara edhe kushtetuese dhe ligjore dhe shtetërore dhe institucional, po edhe brenda Bashkisë Islame ekziston, sa e di unë, një kushtetutë dhe ekzistojnë rregulloret se si zgjidhen këto probleme dhe gjithmonë, domethënë, duhet njëri ta jep më të mundën maksimumin nga vetvetja mas pari, që të jetë në rregull me vetveten edhe me të tjerët. E ka obligim. Domethënë, nëse ekziston një e mirë, të merret e mira. Nëse ekziston një e keqe, të distancohet nga e keqe. Mos paragjikohet, mos të tentohet që të bëhet një diçka që për shembull unë nuk mundem të marr asnjë kompetencë të folin në emër Bashkisë Islame, po e respektoj si institucion. Edhe për mua është valide. Unë nuk e di a do të jetë muftiu sot a nesër dikush tjetër, nuk më intereson. Unë si institucion e respektoj edhe jam në brenda vijave si musliman, si besimtar. Edhe unë e trashëgoj se ne duhet t'i dallojmë gjërat. Kultura jonë, tradita jonë. Po edhe muftiu është prehur që mos bllokohet rrugën. Që është kombëtare, që ka shumë gjëra shumë të mira. Edhe aspekti islamit, se islami është universal, unë jam hoxh, po i kam lexuar shumë gjëra. Edhe kjo është diçka që është kompatible me neve. Është prehur të mos bllokohet rruga. Por nuk duhet që të futet një kulturë e huaj në Kosovë. Është fakt. Një pjesë e traditës të huaj. Qoftë ajo nga Arabia, qoftë edhe nga Amerika. Në qoftë se është e keqe. Në qoftë se është e keqe, nuk duhet ajo të jetë pjesë e debateve ose islamit që këtu të ketë. Por nuk duhet edhe kultura as nga perëndimi, sepse na kena bën gjëra cilat neve na bojnë edhe na veçojnë si fisnik edhe bujar. Kurse sa i përket që më bëtë pyetje, muftiu ka bë thirrje që do bën vetëm në sekondë se harroj zotni Ramiqi. Unë se tash po del sigur zotni Ramiqi po e mbron më shumë se sa unë Bashkësinë Islame. Jo, unë jam pjesë e Bashkisë Islame, thashtë dhe njëherë. Edhe kisha pas dëshirë që sonte këtu para meje ta kem ne përfaqësues të lartë zyrtarët Bashkisë Islame. Mirë po për shkak të respektit ndaj emisionit edhe televizionit juaj, unë sot ka marrë që ne me zotin Ramiqi nuk jemi lëvizja, kjo është një lëvizje, nuk po aludoj lëvizjen e tij, sepse është një lëvizje e re që janë në gjovat natë 6 muaj që është themeluar, mirë po detyrat e lasha janë. Bashkësinë Islame jam jetësisht interesuar që ta ruaj dhe ta funksionalizoj edhe tjetë në kom të vetë, atë mos degradoj në aspektin e veprimit saj, pavarësisht kush është, sot është ai mufti, nesër vjen tjetri, apo është kryesi, domthonë, mirë po për momentin është në neglizhencë Bashkësia Islame. Bashkësia Islame është ka eliminon njerëz të vetë, kuadra të dëshmuar, i lën anash, domthonë, dhe merr njerëz të cilët faktikisht hanë me dy lugë që mund të thuaj ma të tjeshtë. Arsyet të dihen, dhe me thonë, është interesat e ngushtë, dhe me thonë, klaneve, grupeve të saktume janë në shprehje, sigurisht. Kjo për dëshmon që ne jena shqiptarë, se njëta gjë ndodhe dhe në institucionet qeverisë, dhe me thonë, edhe në jetën politike dhe ekonomike, dhe me thonë, kjo dëshmon që jena shqiptarë. Jo që dhe të dikush tjetër fëqind nuk ndodhe kjo. Çfarë do të thotë emri Steven Shfarci për juve? Shfarci, Steven Shfarci, kam lexuar një libër motin nga ai, domethënë, edhe në internet kam dëgjuar që ka shkruar diçka që mua më ka krahasuar. Se di anglishtën, po e kam pa të paktën, më ka përmend me një shkrim të tij. Nga Kosova në Gaza. Domethënë, kjo kaq për Shfarcin. Edhe që thotë që ju keni lidhje indirekte me Hamasin. Dhe për Steven Shfarci, është akuzë e rëndë? Jo, së është akuzë e rëndë, lidhe indirekte, mundin i ta nënkuptoni, ka mujtë me thonë edhe lidhe direkte, sepse ai njeri sigurisht jeton me një shtet demokratik, ku liria e fjales është pacenushme, do me thonën edhe, mu po vjen mirë që Steven Shfarci, sepse ka një renome ai në botë, në përgjithësi. U po vjen mirë që më pas ka përmen aty, po jo në kontekstin që ai ka deshtë me dhënë një konotacion. Thotë se jeni përfaqësues i rrjetit evropian të muslimanëve në Kosovë. Edhe këto se di që ka rrjet evropian, po kisha dashur nëse ka ndaj rrjet evropian të muslimanëve, kisha dash të jam musafir pak të njoftohem me ata kush janë edhe si janë, edhe nëse kanë diçka të mirë, sigurisht që kishte më qenë se Evropa, na po thojmë që jena në Evropë, jena tu jetu në Evropë, jena musliman të Evropës, jena shqiptar banorë. Keni qenë edhe në flotil? Po. Keni qenë edhe në flotil? Po. Ka lidhje flotila me Hamasin, realisht organizimi? Unë kam qenë në flotil si një njeri human, edhe një njeri i vetëm, domethënë kështu, pa pas mundësi ose njohuri a ka lidhje, a s'ka lidhje, a do të ketë lidhje, a do të ketë lidhje, unë thjesht kam qenë si një njeri që kam deshur ta jap një kontribut human për ato. Në të të keni qenë dieni se aty ka mundur të ketë diçka të tillë? Jo. Absolutisht jo, se nuk kam pas komunikim me ata njerës, aty ka pas njerës edhe nga Amerika, edhe nga Anglia, edhe krishterë, do më thonë edhe ortodoks, edhe katolik, edhe muslimon, ka pas... Po s'ka pas hebrej? Ka pas edhe... Hebrej nuk e dia ka pas. Po besoj që s'ka pas përpos që ka qenë një deputete e parlamentit hebrej, nga rodat e palestinesë. Oke, Zoti Bilalli, dua t'ju pyes kështu thjesht, a jeni të gatshëm të përballeni me përfaqësues të Bashkësisë Islame për këto akuza që i thoni? Po shoqëra edhe nuk janë kumë ditë këto akuza. Ti përballni argumente se megjithatë absolutisht janë në gjendje edhe i gatshëm edhe pse ne kemi kërkuar edhe me se na u ka mbyll dhëra me komuniku për këtë çështje me kreun, atëherë dashmë me hyj kësaj pune, domthonë përmes media, fatkeqësisht nuk është formë mirë, mirë po jemi detyruar në këtë formë të parregullësi të quaj nga kreu i Bashkisë Islame që të shfaqen ndoshta helbet vetë disohen, edhe unë jam në gjendje më u përball nëse eventualisht dikush prej tyre kërkon edhe ka gatishmëri po. Edhe më i pa realitetin unë pse këto ndodhen po. Pse eliminimi i njerëzve, kuadrave të dëshmuam. Cili është ai grupi që është eliminuar sipas juve? Jo, ai nuk është grup, mirë po janë njerëz, duke filluar prej docent doktor Xhaber Hamidit, pastaj doktor Musa Vila, pastaj Luzim e Sati, e tjerë profesorë që pa drejtësisht, ju ka mbyllë dera ato me forma jo të mira, nuk janë lejuar një prej tyre me dhon, domethënë që nuk janë lejuar me hyrë në fakultet dhe është komplet stafi kryesisht që ka marrë rolet e profesorëve në FSI, domethënë është diçka që nuk është në rregull kjo çështje. Po desha të them që këto parregullsi domethënë është mirë, unë prapë apeloj edhe prej këtu që ata nëse janë të gatshëm në veç, unë veç pak gjona i kam përmend. Sepse kam edhe shumë që ka me përmenë në këtë drejtim prej parregullësive që janë rezultat i keq menaxhimit apo keq udhëheqjes të kreut Bashkisë Islame. Ne ju pyetëm, megjithatë, apo do t'i ruani për më vonë? Jo, apo do t'i ruani për organet e rendit? Tregoj, jo, më vjen keq, sepse besimtarët islam tek ne pak janë të ndijshëm për këtë tema, edhe mund më keq kuptojnë. Për këtë arsye po duhet më u rezervua kësaj rradhe, domethënë nëse eventualisht vazhdojt me këtë trend, ne normal detyrohemi që gjona, domethënë, me i përmenë edhe ma konkretisht po. Por në interes të besimtarëve islam dhe të Bashkisë Islame vetë, edhe të vendit si vend. Unë jam që 12 vjetë pa punë edhe kam qenë një herë me vendim të kryeministrit i caktuar në bordin e aviacionit civil. Edhe jam eliminuar. Domethënë edhe shumë tendenca tilla. Si jetoni ju kur jeni pa punë? Si profesionist. Ku merrni para? Po, tash do t'i tregoj. Si profesionist kam mujt me dhon edhe sot, mujt me dhon shumë gjëra. Shumë gjëra të mira, shumë të mira. Në fushën e sigurisë, përgjegjësisë. Po që 12 vjet jam pa punë, unë nuk mund ta pasoj tash ti keq shtetin se jam pa punë. Nuk mund tash të kërkoj që patjetër unë të jam aty. E keni thënë. Si jetoj po? Edhe kam një grua edhe 2 fëmijë, edhe ata punojnë, e 8 vjetë kam jetu me qira, që 2 vjetë e gjysë, një shok jem bashkëluftar, Kadri Batusha, ma ka mundësu një banesë në Kagërmia, që për 5 vjetë ja paguj kadal. Edhe jetoj shumë modest, jetoj me një kafe, jo me dreka, darka, shëtitje, gjërat e ndryshme, që jetojnë kështu njerëzit për një kohë shumë shkurë që kanë bërë. Bashkohu a financohet nga dikush? Kush? Bashkohu. Askush, nga askush nuk financoj. Askush hiç. Nga askush. Publikisht po deklaroni? Publikisht po deklaroni, nuk financohet nga askush. Përpos njerëzve që japin për nevoja ad hoc në qoftë se ka të bëjë diçka. Si është forma e pagesës për antarësinë? Nuk kena pagesë për antarësinë. janë vullnetarët ata të cilët ne jena një grup njerëzish kur kena nevojë me bën një shpenzim, atëherë i ki 5 euro, dikush 10 euro e kry me çaç. Nuk kena nevojë, ne nuk kërkojmë luks. Atëherë ju falenderoj zoti Ramiqi shumë që ishit mysafir sot në Info Magazine. Zoti Bilalli e di që ka shumë çka për të thënë, megjithatë shpresoj t'ju kemi javën e ardhshme për ballje me dikën të Bashkësisë Islame. Dhe ti ballafaqon një argumentet. Faleminderit shumë. Faleminderit për ju.